Një indeks i krijuar për të gjurmuar ndryshimet në ciklet e biznesit në Shtetet e Bashkuara të Amerikës shënoi rënje për të 15-ën muaj radhazi në qershor, duke shënuar brezin më të gjatë negativ që nga kriza ekonomike globale 2007-2009 dhe recesioni. Studimi i bordit të konferencës tha se indeksi i kryesor ekonomik, një mas që parashikon aktivitetin e ardhshëm ekonomik, ra 0.7% në qershor në 106.1 pas një rënje të rishikuar prej 0.6% në maj. Rënja ishte pak më e madhe se pritshmëria mesatare midis ekonomistëve në një sondazh të Reuters. Ekspertët shprehen se të marrës së bashku të dhënat e qershorit sugjerojnë se aktiviteti ekonomik do të vazhdojë të ngadalësohet në muajt e ardhshëm. Ata theksojnë se rritja e çmimeve, politika monetare më e shtrënguar, kreditë që janë më të vështira për të marrë dhe ulja e shpenzimeve qeveritare do të mbysin më të rritjen ekonomike. Shtëpia analitike përsëriti parashikimin e saj se ekonomia amerikane ka të ngjarë të jetë në recesion nga tremujori i tretë aktual i këtij viti deri në tremujorin e parë të 2024-s. Bordi i konferencës shtoi se rënja e indeksit po përshpejtohet me 4.2% në 6 muajt e fundit, krahasuar me 3.8% midis qershorit dhe dhjetorit 2022.